Kuvendi i Kosovës ka miratuar këtë të endë ligje në shumë kontestuar për Komisionin e Pavarur të Medjave. Projekt ligje nuk është në përputhje të plotë me ligjet e bashkimit evropian, me gjithat në mungesë të opozitës dhe me 61 deputet prezent në seancë. Partia në pushtet Lëvizja Vetëvendosja arriti ta kaloj projekt ligjin me 59 vota pro dhe 2 abstenime. Kemi pasur komente të shumta, si nga organizatat vendore, shoqëria civile dhe OSBEI, BEI dhe Këshilli i Evropës. I kemi analizu gjitha ato komente me seriozitet dhe në fund ka rezultuar që janë 93 amandamente, që janë 93 amandamente që e ndryshojnë edhe në përbërje këtë projekt ligj. Asociacioni i gazetarëve të Kosovës e ka cejsuar si goditje ndaj lirisë së medias dhe tentim për disiplinim e kontroll të tyre miratimin e projekt ligjit. Votimi i sotëm është prej goditjeve më të mëdha që Qeveria e Kosovës dhe Vetëvendosja ka bërë kundër lirisë së medias në Kosovë në një përpjekje të nisur qysh prej fillimit të mandatit për disiplinimin dhe kontrollimin e tyre, thuhet nga AGK. Ndryshimet përmbajtësore në ligjin për Komisionin e Pavarur të Medjave i kanë kundërshtuar edhe aktorët ndërkombëtar. Komisioneri i Këshillit të Evropës për të drejtat e njerëzit kishte konsideruar se ky ligj përmban dispozita problematike për dezinformim dhe përmbajtje të dëmshme. Për Top Channel, Leonita Bajrami, Prishtinë.